pa ta bajnë qepi për një qepi. E ke për mori për njëse? E pra, sërë, pa për një qepi njëse. Kush të të një një po njërë? E po kërta. Ti sigur pas ke emni në tenë dhe dhe të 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 Beshti, unë zdi gjë që më ju thonë, se ju jeni edhe kushina. Merë një... Se përën, kam dalë të ditën, ka të qime për... Ai, Gino!